Si e vlerësojnë sot qytetarët drejtësinë krahasuar me 5 vite më parë dhe prishmëritë e tyre 5 vite të ardhshme, atëherë kur pritet të përfundojë i gjithë procesi, i cili është profili i pesimistëve dhe optimistëve për reformën në drejtësi sipas gjinisë, moshave dhe preferencës politike. Si i vlerësojnë qytetarët deklaratat nga aktorët e politikës lidhur me reformën në drejtësi sot? Si e vlerësojnë punën e SPAK aktualisht, si ka ndryshuar ky vlerësim krahasuar me 4 muaj më parë. Për të gjitha gjetjet e këtyre pyetjeve, ndiqni sonte në orën 20 barometri, një bashkëpunim i Euronews Albania me prestigjiozen MRB dhe Data Central.